Sigurimi ujit të pishëm është kthyer në sfidë për banoret e Mërqis në njësinë administrative të Kallmetit në Lezhë. Ky fshat furnizohet me ujë vetëm një orë në ditë, por dhe ai është I pakonsumueshëm. Ujësjellësiri është ndërtuar 15 vite më parë, por depoja u vendos ngjitur me lumin drin, e përpasoj uji ka qenë në vazhdimsi I ndotur. Në këto kushte, rreth 800 banorë të Mërqis detyrohen të blejnë ujin e pishëm apo të mbushin në burime disa kilometra larg fshatit të tyre. Uji pishëm marrë zonë një etograf me 100 zora, mi bërim të 100 vjetë, si në ujë pishëm. Ujin si keni mërin... Aja është shel me kalu kuar, aja për kual, për lopë. E morin, që jetë me la, me shpela, sa për pishëm. A vjen qezë maj? Po vjen e, po su e bëndaj, vjen I ore, së du të mërgjak ujë, me la barë, du ujë me pishëm zonë një. Ka ujë pishëm. Si e bën? Kjo ko, më kemi mosh me magaura. Manga, ke komuna manga ne. Ja ui, ke ka burri hui, ka vegi. Ke ka kanë ui ka bopë krik mangu, agin, nje, e një po ke ka bopë ui kajpë, ke ui manga ne. Ka ha me për një gara, hode në eke, hode kë. Problema është balë ui të më mërshi, shumë problema është. Unë e kam zidhën problemin dhe, sepse unë kam një bërim temin, por për këtu më mërshi, problemi është shumë I malë. A vjen ui? No, vjen ui I kripën. Uj, që sa na bjen vesh një orë uj këto. Nuk pihet. Nuk pihet, vesh as dhe me lanë nuk ban. Mungesa ujit ju ka vështirësuar jetesën, thonë banorët, të cilët kërkojnë zgjidhje të këti problemi disa vjeçar. Kjo uj maru, unë kom frikë, unë bas delet, as delet se kom balon me pi. Uj kesh marë zotin, besi marë frati mërqins, I tokën lezës me fënizu, marë uj qartë e marë, e pa uj më parë më ndash. Për më të u kam. Edhe do, më shpreset I majnë që do të jesidhin ujë. Këto është e unë për mane nuk I dhisës. Sa vite ka si situasi problematik? Problem këtu, mas me thanë 30 vjetë. Ka të unë këtu është shumë problem. Për ku në se nuk ka asë vend burimit, si me thanë në ashtë vend një thatë. Kështu që këtu ka të në mëzdoshem me nërhi edhe bashkia. E kontaktuar për këtë çështje bashkia Lezhë bën me dije se është në dijeni të problematikës, e cila do të marrë zgjidhje me ndërtimin e ujësjellësit të ri për fshatrat Mërqi dhe Rabosht, investimi I cili do të financohet brenda një kohe të shpejtë.